Qeveria shqiptare ka rinovuar marrëveshjen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për forcimin e Shtetit të Së Drejtës, qeverisjen e mirë dhe krijimin e kushteve për rritjen ekonomike në bazë të gjerdhe të qëndrueshme. Gjatë ceremonisë zhvilluar në ambasadën amerikane në Tiranë, ministri i Financave Ervin Mete tha se rinovimi i kësaj marrëveshjeje është dëshmi e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara për Shqipërinë. Rinovimi i marrëveshjes deri në vitin 2030, duke e çuar vlerën e përgjithshme të financimit deri në 97 milion dollar, është një tjetër dëshmi e mbështetjes së vazhdueshme të qeverisë amerikane për Shqipërinë, një mbështetje e cila bëhet edhe më e rëndësishme për vetë stadin në cilën ndodhet aktualisht vendi ynë në procesin negociatave dhe përpjekjet e tij për t'u afruar më shpejt me Bashkimin Evropian. SBA ka qenë dhe vijon të jetë një nga mbështetësit më të mëdhenj të vendit tonë, jo vetëm sa i përket antarësimit në strukturat euroatlantike, por edhe sa i përket reformave të rëndësishme, siç është reforma drejtësie apo një sër reformash të tjera që po ndërmarrim. Nga ana e saj, drejtoresha e USAID në Shqipëri, Michelle Kajase, quajti një moment kyç për vendin tonë, rinovimin e marrëveshjesë. Ky është një moment kyç, ndërkohë që Shqipëria ndërmerr hapat e radhës drejt integrimit euroatlantik dhe antarësimit në BE. Ne jemi gati të kemi një aleat në çdo hap, ku USAID zjeron dhe thellon marrëdhënien e bashkëpunimit me qytetarët dhe qeverinë e Shqipërisë. Që nga viti 1992, USAID ka investuar mbi 500 milion dollar në Shqipëri në mbështetje të pluralizmit politik, shoqërisë civile, qeverisjes vendore, sundimit të ligjit, sektorit energjetikës dhe shëndetësisë, si dhe rritjes ekonomike. Pas në shkrimit të marveshjes, ministri Mete zhvilloi një takim edhe me të ngarkuarin me punë të ambasadës amerikane në Tiranë, David Wisner.